Qoftë lëvduar Jezu Krishti, përshëndetje të dashur dëgjues, përshëndetje të gjithëve që në këto çaste dëshironi të lutni Zotin së bashku me ne. Këtë ditë në mënyrë të veçantë ja kushtojmë Zotit përmeshtarin e ri Don Marian Gjinesha, i cili sot në katedralin e Shkodrës në orën 10 do të shoqërohet meshtar. Ja porosis lutjeve të gjithë dëgjuesve të Radio Maris, që të jetë në mbrojtjen e zojës së bekuar dhe të ketë të gjitha dhuratat e shpirtit shenjt për të shërbyrë popullit të cilin Zoti do t'ja besoje për t'i përmbushur ato detyrat të cilat t'ja jep kisha gjatë jetës e ti meshtarake për të miren e mbretërisë Zotit në tokë. Tani do të lutemi së bashku duke lutur lutjen e mëngjesit, lutjen Angjëlli Zotit dhe lavdet e mëngjesit. Ju që i keni breviaret, ftesën e gjeni në faqen 698. Psalmin e ftesës e keni në faqen 551 ose në fletën e bardhë të breviaret. Himnin me antifona, psalme dhe pjesë tjera keni duke filluar nga faqa 702. Dhe këngën ungjëllore e keni në faqen 560 ose në fletën e bardhë të breviaret. Duke kërkuar që nëna jonë qillore që e ka ditën sot të lutet për ne dhe për nevojat të cilat i kemi, po e fillojmë lutje në emër të Atit, të Birit, të Shpirtit Shenjt. Amen. O Zotim, të falenderoj që më ke ruajtur sonde, po të premtoj se sot me ndihmën tënde nuk do të të fyej me asnjë mëkat. O Zotim, gjithçka që do të bëje, gjithçka që do të vuaj në këtë ditë, dua ta bëj dhe ta vuaj për dashurinë tënde, e si është dëshira e zemrës së Jezu Krishtit, që bëhat fli për ne në meshën e shenjtë. O Zot i gjithpushtetshëm, që na dhe fatin ta presim edhe këtë ditë, na ruaj me pushtetin tënd, që sot të mos bijem në asnjë mëkat, por të rrjedhin fjalët e të drejtohen mendimet dhe veprat tona, për të kryer gjithmonë drejtësinë tënde, nëpër Krishtin Zotin ton. Amen. Zemra Krishtit Zotit ton, bëj që ty të të duam gjithmonë. Zemra Zojës nënës son, qofsht i shëlbimi ynë. Angjëlli Zotit ju falë Zojës Mari, e ajo ngjisi për virtut të Shpirtit Shenjt. Të falemi Mari, hirplot e Zotit me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezuse. Shenjtja Mari nëna e hyjet, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Ja shërbëtoria e hyjt, u bëft me mua si është fjala jote. Të falemi Mari, hirplot e Zotit me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezuse. Shenjtja Mari nëna e hyjet, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. E fjala u bën njëri, e banoj ndër ne. Të falemi Mari, hirplot e Zotit me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd Jezuse. Shenjtja Mari nëna e hyjet, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Luto për ne, o shenjtja nënë hyjet, të bëhemi të denjë për premtimet Jezu Krishtit. Të lutemi. Hirin tënd po të lutemi, o Zot, ndikoje në shpirtin tonë, që sikur se në lajmërimin e angjëllit, na e zbulove mishrimin e birit tënd Jezu Krishtit, në përmundime e kryqë të ti, në ullhiq në lavdinë rinjalljes, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Lavdijatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdijatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdijatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Për shpirtrat e purgatorit, aty ynë që je në qilu shëjtëroft e emre, tartë mbretëria jote, u bavt vullnisa jote, si në qilë ashtu në tokë. Bukën ton të përdiqme na jep sot, na i falë faje tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hirplot e Zotit me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të në Jezusi. Shenjtja Mari nëna e hyjet, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Jepu a o Zot pushimin e pasusur, dhe ish ndrit drita e pambaruar, pushofshin e pache. Amen. Angjëlli Zotit,
që je rojtari im, pasi hyj për mëshirë të vet, më kalon në mbrojtjen tënde. Ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sunda. Amen. O Zot, hapi buzët e mia, dhe goja ime do të kumtoj lavdet e tua, lavdijatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Alleluja. Ta adhurim Zotin, sepse e ti është tuka dhe gjdo krijes që gjendet për mbi te. Ta adhurim Zotin, sepse e ti është tuka dhe gjdo krijes që gjendet për mbi te. Ejen i ti këndojm Zotit, ti bërkorasim hyjë qëlbuesit ton, ti dalim para me falenderje, ti këndojm këngë hareje. Ta adhurim Zotin, sepse e ti është tuka dhe gjdo krijes që gjendet për mbi te. Sepse hyjë madhrueshëm është Zotin, mbreti madhrueshëm mbi të gjithë Zotat, sepse në dorën e ti janë thellësitë e tokës, të tijat janë edhe majët e maleve, i ti është ditë, ja je krijoj, duart e ti e formuan tokën. Ta adhurojm Zotin, sepse ti është toka dhe çdo krijesë që gjendet përmbi te. E jani ta adhurojm, të bijem përmbys para ti, të bijem në gjunjë para Zotit që na krijoj, sepse ai është hyjë, ne jemi populli kullosës së ti, grigja që ai ruan. Ta adhurojm Zotin, sepse ti është toka dhe çdo krijesë që gjendet përmbi te. E jani ta o sikur ta ndjeni sot zërin e ti, mos e bëni zemrën tuaj gur, por si në mërib, por si në ditë e masës në shkët e tjirë, kur itri tuaj me vunë në sprov, me provuan me gjithse i kishin parë veprat e mija. Ta adhurojm Zotin, sepse ti është toka dhe çdo krijesë që gjendet përmbi te. 40 jetë me mërzitja jo breznie, thash popull zemër luhatshëm është ky që si njeh udhët e mija. Prandaj u përbetova në hidrimin tim, as kur s'do të hynë në prejhjen time. Ta adhurojm Zotin, sepse ti është toka dhe çdo krijesë që gjendet përmbi te. Lavdijatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Ta adhurojm Zotin, sepse ti është toka dhe çdo krijesë që gjendet përmbi te. Agimi i vishet qiellit, dita i përshkohet rruzullit, jehon shigjeta e dritës, çohet çdo tokë rrshqitse. Të bjerë fantazma e natës, të shembet më kati mendjes, të shuhet çdo të merë që soli në rësirë nata fajtore. Në mëngjes ajo e fundit që shtrirë për dhe e presim, për ne në dritë të zhduket, diri sa më këngë bën zhurmë. Atit hyjë qoftë lavdia dhe birit e ti të vetëm, me shpirtin ngushëllimtar ndër shekujt am shuar. Amen. Sytë e mizë shohen pararojes e natës për të përsiatur fjalet e tua, o Zotë. Me gjithë zemër të thraso Zot me dëgjo, dhe do t'i mbaj urdhërimet e tua. Klica drejteje më shpëto, që t'i ruaj dëshmit e tua. Para gimit zgjuhe me të thras në ndim, shpresoj në fjallën tënde. Sytë mis shohen pararojes e natës, për të përsiatur fjallet e tua. Ma dëgjo zërin si pas mëshirës sate, o Zot, e bëj të jetoj si pas gjygjit tënde. U afruan ata që më salvojnë dje keqas, janë larë nga ligji ytë. Por ti, o Zot, i afër, besnike janë të gjitha urdhërimet e tua. Që moti di për urdhërimet e tua, se i themelove për amshem. Lavdijatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Sytë mi zgjohen pararojes së natës, për të përsiatur fjalet e tua, o Zot. Zoti është forca dhe fuqia ime, a i më shpëtoj. Leti këndojmë Zotit sepse mrekullisht nga dhjeu, kale kalurës plandosi në fund të ditit. Zotit është forca dhe fuqia ime, a i veç a i më shpëtoj. A i është hyjim, atë e lavdërej, është hyj atit tim, atë e lartësaj. Zotit në skush se mund, jave emër në ka. Qire ushtrit e faraonit në deti plandosi. Me frymën e felgërimit të ndujrat u bashkuan, pendu bën vale që kumuese, thëllësit të ngurë në fundin e detit. Thoshte armiku, i sulem pas do të ze, do të ndaj prejnë, shpirti im do të ngupet, do të vringloj shpatën, dora ime do t'i vrasë. I fryve detit e detit mbuloj, u shduken si plombi në ujrat e përfrigueshme. Kush është si ti ndër Zota o Zot, kush është si ti i madhrueshëm në shejtri? I të mërshëm dhe i lavdishëm që bën mrekulli. Ti shtrive dorën, tuka i përpihun. Hiryt e përcoli këtë popull që ti e shpërbleve, i prinë me fuqin tënde në banesën tënde të shenjtë.
do të ashtinjësh dhe do të mbjellësh në malin e trashëgimit tënde. Në banesën tënde të përhershme që ti vete përgatite, o Zot, shenjtëror, o Zot, me duartë tua të përftuara. Zoti do të sundoj për gjithmonë më të jetës. Lavdijati të birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Zoti është forca dhe fuqia ime, ai më shpëtoi. Lavdërojeni Zotin në kombet të gjitha. Madhrojeni së bashku o popuj të gjithë. Sepse madhe është dashuria e tij ndaj nesh, besnikëria e Zotit qëndron pramshim. Lavdijati të birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë në jetës. Amen. Lavdërojeni Zotin në kombet të gjitha. Lexim prej letrës së dytë të Shën Pjetrit Apostull. Vëllezër, mundoheni ta përforconi për hire me tepër thirrjen dhe zgjedhjen tuaj. Nëse bëni kështu, kur nuk do të bini në mëkat. Kështu vërtet do t'ju hapet plotësisht hyrja në mbretërinë e amshuar të Zotit tonë Jezu Krishtit. E thra Zotin ti e strehimi im. E thra Zotin ti e strehimi im. E mira ime në tokën e të gjallëve. Ti e strehimi im. Lavdijati të birit e shpirtit shenjt. E thra Zotin ti e strehimi im. Shpirti shndriti, o Zot, ata që gjenden e rësirë dhe në hijen e vdekjes. Qoftë bekuar Zoti i hyj Izraelit që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit e vet. Sikur se premtoi ka herë me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtoj prej armiqve tan dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëj mirësinë që ua premtoi jetërve tan e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit atit ton, se do të na bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut në shenjtëri e drejtësi para ti për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quhesh profeti të tij të lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta dhënë dieni popullin e tij, se hyj do ta shëlbej duke ia falur mëkatet e tija. Në sajet e zemrës së dashur të hyjit ton, që do të na i dërgoj në pasi prej qielit diellin. Për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapat ta në udhën e paqes. Lavdijati të birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë në jetës. Amen. Shndriti, o Zot, ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Ta bekojmë Krishtin, i cili deshi të jetin gjashëm me vëllezrit në gjithçka, për të bërë për ne të hyj meshtari mëshirshëm dhe besnik. T'ja drejtojmë lutjen tonë. Në i qelo Zot, thesaret e dashurisate, o Krisht dielli drejtësis, ti na kesh ndritur me pakëzim, kjo ditë e qoftë kushtuar ty të lutemi. Në i qelo Zot, thesaret e dashurisate, sot do të të bekojmë dhe emrin tënd do të madhërojmë në çdo gjë, të lutemi. Në i qelo Zot, thesaret e dashurisate, Virgjëra Marina në jote, me kujdes e dëgjonte dhe zbatonte fjallën tënde, drejtoj sot me fjallën tënde hapa tanë, të lutemi. Në i qelo Zot, thesaret e dashurisate, për të moshuarit të cilet përfaqësojnë rënjët dhe kujtesën e një populli, që përvoja dhe urtësia e tyre t'i ndihmoj më të rind, të shohin të ardhmen me shpresë dhe përgjegjësi, të lutemi. Në i qelo Zot, thesaret e dashurisate, bëj që në shkatrueshmërinë e kësaj bote ta presim pa shkatrueshmërinë qiellore, që me fe, shpresë dhe dashuri ta promovojmë që tani pagëzimin e lumturisë sate, të lutemi. Në i qelo Zot, thesaret e dashurisate, aty ynë që je në qiell, u shenjtëroft emrit, artë mbretëria jote, u bëvë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë, buken ton të përditshme, na jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. Bëjo hyj gjithë pushtitshëm, ta shpallim fuqinë e birit tënë të ngjallur, kështu që sikur se morëm pengun e dhuratës, të mund t'i fitojmë në për te dhuratat qilore, në për Zotin tonë Jezu Krishtin birin tëndë, që me ty jetën e mbretra në bashkim me shpirtin shenjt hy, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen.
Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar dhe të Shën Jozefit, ju bekoft, ju ruajt dhe ju përcjell gjatë kësaj dite dhe gjatë gjithë jetës juaj gjithpushtetshëm. Ati, e Biri, e Shpirti Shenjt. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjen. Të dashur dëgjues, ju falenderoj për lutjen që ja paraqitëm Zotit së bashku. Ju kujtoj dëgjuesit se festa e Radio Maris do të jetë me 16 korrekt, do me thënë me 16 e këti muaj ditën e shtunë dhe do të jetë pikrisht sa dy javë. Do të kemi në orën 8 adhurimin, kurse në orën 9 do të jetë misha. Për shkak të nxehtësisë cila është gjithnjë më e madhe, edhe vitin e kaluar kemi bërë të njëjtën gjë dhe kemi parë se është mirë, përndryshe gjithmoni kemi në orën 9 të adhurimin, në orën 10 mishën, por me qenë se është tepër nxehtë, atëherë do të kemi në orën 8 adhurimin, kurse në orën 9 do të jetë mesha e shenjtë. Është dita edhe e gjyshve për Radio Marin. A ditë ne në mënyrë të veçantë do t'i kujtojmë të gjithë të moshuarit të cilët me dashurinë e tyre kanë ndërtuar këtë vepër të Zojës së bekuar për bitë e bija të saj. Dhe në mënyrë të veçantë do ta lutim Zotin atë ditë për ta, që Zoti t'u vijë në ndihmë me të gjitha nevojat të cilat ata i kanë. Duke u lënë në shoqërinë e programit të Radio Maris, në vazhdim ju kujtoj se mesha nga shitrorja sot nuk do të transmetohet, por do të jetë vetëm mesha në orën 10, kur do të jetë edhe shugrimi i Don Marianit, gjenesha të cilin e urojmë dhe e përcjellim gjatë ditës së sotme me lutjet tona, por edhe në vazhdimsi duke i kërkuar Shpirtit Shenjtë që të jetë një meshtar i cili do t'i shërbej Krishtit si pas frymëzimeve të cilat Shpirti i Zotit do t'ja jap gjatë jetës së tij meshtarake. Për këtë e lusim Zotin. Ju përshëndes të gjithve, qoftë lëvduar Jezu Krishti.